sa ka filluar mandati i dytë, pa llogaritur 6 mujorin e qeverisë së bashk, atë pa llogaritur atë. Kjo hata e papar dhe e padëgjuar në Europë. Ka një autor, ka një emër, ka një përgjegjës dhe ky është kryeministri i vendit, ky është Edi Rama. Shqiptarët jenë pjesë të psi, se platformë nuk kanë as LSI, as PDU, as një votë për shushunjat. Koha e shushunjave në pushtet merë fund me 25 qeshorë. Merë fund! Fund! Por unë e di se çfarë ka ndodhur dhe jam i vendosur të mbaj përgjegjësi. Absolutisht procesi kishte defekte dhe unë nuk them se s'kishte, se unë pash atë që paraqiten mediat në Korçë, pash disa probleme të tjera. Fakti i parë është se vota me 25 qeshor u ble, u dhunua, u tjetërsua. Fakti i dytë është se vota u ble, u dhunua dhe u tjetërsua nga Edi Rama dhe Partia Socialiste. Kemi një marrëveshje